Më shumë se një muaj e gjysmë që nga zbulimi i koronavirusit në Shqipëri, 57.3% e të infektuarve ose 422 persona konsiderohen të shëruar vetëm 24 orët e fundit si pas vëndës Ministres e Shëndetsis. Mirara Rakacoli, listës dhe atyre që e kanë mundur se mundjen, janë shtuar 12 pacient. Lejja, Vlora, Rogozhina dhe Tropoja kanë dal nga harta me të infektuar aktivë. Ndërsa në Tiran dhe Shkodër, dyqarë që me numrejnë më të mathë të prekurve, shumë se gjusma të infektuarve me SARS-CoV-2 janë shëruar. Aktualisht në Shqipri, si pas Ministrisë Shëndetsis me COVID-19, janë vetëm 22.7% rasteve të zbuluara që nga mesnata e të të marsit ose 286 persona. Djetë infektuar të rinjë janë shtuar 24 orët e fundit, në të prejtyre janë identifikuar në Tiran dhe janë kërësisht kontakte familjare, dërsa një është zbuluar në shkodër. Ndërkohë, dy pacientë të tjerë kanë kërkuar ndimën e mjekve në spitalet COVID. Nga 34 të sëmur, nëndë ndodhe në terapi intensive, Dy prejtyre bahen me frumë të drejtuar